Mirëmbrëma dhe mirë se ju gjetëm. Përshëndetje miq nderuar, do të kemi sonde se fushata vazhdon, do të kemi një gjysmë emisioni, po një gjysmë emisioni për të kuptuar, do ta kuptoni vetë në fund. Sepse është i koncentruar. Se as ne nuk kemi arritur ta kuptojmë atë që do të kuptoni ju, që do ta kuptojmë gjithë së bashku. Sonde do të flasim në këtë pjesë të parë dhe të fundit, për hir të vërtetës të emisionit. Të vetme. Se si një fshat në Shqipëri është 100 vjet mbrapa në kohë. Jo për shkak të njerëzve. Njerëz shumë zhvilluar, njerëz jetojnë me kohën, me veshje, me paraqitje, me ushqime, me shtëpitë që i kanë ndërtuar, por shteti aty është 100 vjet më herët. T'ju njoftojmë që normalisht pjesën e dytë tam jemi në fushat, ju do të thonin çfarë. Ka fushat Partia Demokratike dhe më pëlqeu një lajm që thoshte do të votohet në gjithë Shqipërinë, pastaj do mblidhen kutit do numërohen në Tiranë. Prape? Po ç'ke? Po su numëron herë në Tiranë, pse thu prap? Jo, prap do votojmë themon, apo janë vetëm këta të PD-s? Do votojmë ne. Dhe po thonim, do votojmë ne për Lulbashën. Ua, si deklaron kështu? Po s'ka, ai do fitoj, nuk dihet. Ti je thjesht parashikues, domethënë, ke nuhatje, jo se ke marrë vesh në gjë. Jo, jo. Si dhe njëri që merresh me llafe. Votimin ndershëm dhe i paanshëm. Kur thu? Po do pas si fitoj. I paanshëm mbi të gjitha. Ja, ky emision regjistrohet. Sot është data 8 korrik 2012. E 13. Apo 12, sa jemi? 13. Po vaj si ndihesh. Bas kur 22 korrik bëhen votimet. 23 korrik flasim këtu. Kaq shpejt do dali që me 23. Nuk do zgjasë një javë ky muhabet. Okej. Sa si janë kamerë këtë moment. Atëherë, do flasim për fshatin mbrapa botës. Në dimër, po në palc të dimrit, na vjen një SMS që na flet për këto halle që do të ndiqni. Ta ndjekim. Çështja e kësaj ure në banorët komunës Rape, kjo ka mbi 20 vite që na kërkojmë na bëj urën. Edhe kjo urë ka qenë shumë më keq se sot. Po me nimen tonë dhe komunitetit tonë të fshatit, na kena bë vetë marr drasa, të 20 drasa dhe ta bë. Këtu ka investuar Gjoja komuna, edhe ka bën Gjoja këtu për me shirit hekuri, edhe këtu s'ka shirit hekuri. Edhe ka rrot djali huj, edhe me nuj këtu. Ju kena bën thirrje komunëse, bashkisë, të gjithëve, këto nuk mirën me këtë punë. Na për hall e për rrugë nuk ka maziku me shkuma. Kam mi shumë fëmijë, kena mu shumë në orën 5 mëngjesit, mi vesh, mi math, mi ungra, mi bagati, mi nis mbor, mshi, nakull, më çdo lloj dite, më çdo lloj sakrifice kanë me kalushit rrugë. Ne qoftë për smun, qoftë për spital, ne nuk kemi asnjë rrugëzgjidhje në këtë drejtim. Ne na vdes njeriu në shpen. Këtu nuk ka mundësi ta marrësh njeriu as në barrel. Se the qafen pri rrugët e bjen poshtë. Kanë vushi të drasa, na qujmë se janë lule, po kina kalu edhe më kavët, me ushqime, me miell, me të smun, me fëmijë, me tona gjanat kina kalu atë. Ky viktima ka qenë dorë nga qyteti Fusharësit, to për në shtëpi. Banori fshatit Gavlin, ka ardhur natën tu i shkreti dhe ka rënë poshtë. Familja kërkoi 2-3 ditë këtë personin bashkë me fshatin dhe nuk dihin se janë sukuash ky kushini jon. Mas 2-3 ditë ka lajmëruar ajo shoqja këtij na ka të shtëpia se na ka humbur burri. E kena mas 5 ditë kena lumit e kena kunulluar, e kena gjet mund një 2 kilometra larg prej këtumit. E kena gjet shtojmë në ujë. Unë e marr njeriu në smut, njeriu në 12 natë. Unë e marr në shpen. Ka mundësi ndoshta dalim 10 vete e marr në shpen, por që kur ta bie shtuti me vum makinë, ai ka vdek, duhet me kthy prapë me shtëpi. Ne kërkojmë na bë urën, edhe punojmë vetë. Domethënë vetëm na bë kamat ato dhe këtë tjetër ne i bëjmë vetë. Ne nuk kemi lidhje fshat me fshat, ne nuk kemi lidhje me rrugë makinet, ne nuk kemi një urë. Si kemi mundësi të jemi të pasur, që rren kryeministri, i cili rren në Këshillin e Europën. S'ka rrugë tjetër kërkon kjo rruga ma kjo. A ke parasysh se s'ka rrugë tjetër veç me fluturue. Rruga e parë është ura, rruga e dytë është me ujë, s'ka tjetër rrugë këtu me kalu. Këtu nuk ka marrë kush asnjë masë sot. Jeta fëmijëve tonë është çdo sekond, çdo minutë, çdo ditë është më rrezik në këtë orë. Deputeti vjen tonë thot kur të ketë hallën e votash, vjen e kërkon vota këtu dhe nuk e vë ujë në zarm, nuk paloca. Nga Fusharësi jashtë, po edhe në zoni kryetari komunës Rapës nuk e vën ujë në zarm. Një muj para, se 2 muj para, si t'jenë votimet, vinë e bajnë jo urë, po e bajnë kalo e bajnë. Kur të vjen puna si kalojnë votat, këto urë nuk shton ngelet, prapë se prapë. Deputeti lëpa, më falë për shprehjen, takshi, lëpa
kërkon mëzat një herë në vjetë edhe man jep rezultatin e vetë. Këtë ndo lop si nuk mojnë. Të kërkojnë mëzat dhe nuk mojnë. Nuk mojnë premtim. Janë lop pa rezultat. Edhe këtu ne kur e dëgjojmë se kërthiza dimrit, thamë ne, nuk duhet jetë kështu. Po. Këta tonët e majnë muzatin, po di si e majnë, në kuptimin e premtimit. Thamë ne, menduam në atë periudhë dhe pritëm sa të vinte dita e sotme. Po. Kalonin votimet. Ço çdo ishte bërë? Po patjetër. Vera ka ardhur, e kam përstinën, jo përpijen, dhe shkuam Elon zdryq me grupin e xhirimit. Për të parë sa është mbajtur ky premtimi. Aja kam bërë urën këtyre banorëve, të cilët tonë vetëm nga ajri mund të shkohet përveç se asaj ure. Kemi shumë pikë pyetje dhe shumë pikë presi në mendjen tonë. Dhe me që ishte dhe se i thash Elios në dimër, më morin telefon, tha, ka akull, ngjitu me banorët, 3 herë kam rëshkit ta ke... Ata tregoj... Se kush i tha Elios që shkote me Barceletën? Pa shumë e vjetër. Pa shumë e vjetër. Bile, satanista tregojnë të gjithë të njohshët do të fillojnë të vënë buzën gaz. Ishte një fshat. Edhe shkonin gratë e rëfeshin ke priftje dhe toshin gjunahet e tyre. Mbrëm me filanin, mbrëm dhe priftit që i vinte rënd. Po, diskutoj. I tha, ju lutem tha, mos toni më po thoni rëshkita. Edhe vina të mbrëm rëshkita rënd shumë fare me filanin dhe është e i shkopja i me zotit falë dhe kështu me ratë. Ndërrohet prifti. Vjen i djaliri, vjen e para, rëshkita vjen e dyta, e del kjo revoltoj, shkon në tyre në komunë ku ishte, që ishte me ato roba, ta shikotha, o reguloni shkallët, tuta se me mua s'ka pun, tha. Pse tha, tha? Cop grata, ka rëshkitur të gjitha, janë për cop, tha. Po që është dhe kështu si ty kryetari komunës. 3 herë kishte rëshkit grua jo, dhe që është sa dushti, tha. E kisha lavin, 2 herë kishte rëshkit Elio, pa më këmë kështava. Tani mos qeshëm se ka rëshkit Elio. E kisha ke Elio, që kishte rëshkitur 2 herë, pa në gjitur akoma shkallë, tha tërë si për shqipi. Tani i dhash më merë të keqen. Në gjitur në shkallë dhe po rëshkitë së shfajin. Po për e se s'ka Unë gjitha ishte më keq në verse në dimër, tha. Po si ka më shkuar dherë në kërthis të fshat, në zemër të fshatit. Po. Se e fshat, Kërthis nuk ishte. Po flasim më tutje për këtë, se thamë është një fshat që është 100 vjet prapa me shtet. Me të vetët është në kodë vetë. Do të qojmë atë zonën që po fliste, që ka blerë si të gjithë, si në Tiranë. E veshur si në Tiranë. Në moment që e afrohet vendbanimit të saj, kthehet në kohë. Kjo urës si ato tunelit e kohës, si për cilë në një realitet tjetër. Ta ndjekim. Misalarmet imi rikthyer dhe njërë tjetër këtu në fshatin Kavlin, i cili ndodhet në rrugën nacionale nga Puka në drejtim të Fusharësit këtu në Djath. Jemi dhe njërë tjetër me njërë nga banorët e këtij fshati, me zonjën Mimoza, me atë e cila ka denoncuar në alarm dherën e parë. Kemi ardhur atëherë kur ka qenë borë, dhe tashmë vim në mes të verës. Në Mimoza, mirë se u gjetëm dhe shohim që keni bërë pazar. Mirë se erdhët, po prapë se prapë na gjenje na gjet. Ashtu si na gjet, në rratën e parë na lat, ashtu na gjet prapë. Shoh që ke një 2 trajse. Këtu në duar. Ashtë e pa mundur. Asnjë lloj kafshë nuk, këtu është e pa mundur të kalohet me kam, është e pa besueshme, por halli në një mënyrë tjetër do të jetojmë. Sa rrugë bën juve nga këtu, bus rrugës nacionale ku keni bërë dhe pazarin, deri në 30 minuta. 30 minuta. Po. Mund ta bëjmë bashkë rrugë? Po se, patjetër. Me kushin do të ndihmoj dhe unë. Patjetër. Te do të zbresim alarmit, do të kalojmë urën dhe do të fillojmë të ngjisim fshatin. Edhe juve për fshat jeni? Po, një fshat kemi gjithë në këtë. E bëjmë rrugën bashkë? Po, bashkë. Ike. Këtu ndodhemi pothuajse në mes të urës mis alarmit. Është verë, është ngrohtë, niveli i ujit poshtë ka rënë. Nuk është si ndimar, dhe mbesoni që është ndjesi tetë e frikshme. Kjo është vetmja rrugë? Vetmja rrugë, ja, nuk ka tjetër. Asnjë lloj rrugë tjetër s'ka. Rast për mort edhe për dasim këtë urë kena na se do kalojmë. E premtimet ishin për. Deputeti që patëm,
rrallën e parë, ai nuk u një gjuhës në parlament një herë dhe full për neje. Erdi para 4 vjeç, u po mund zëtim, që do bajuën, ma në fund, asë në fshat nuk erë për fshat zgjedhjet. Të pëteti parë, ky dyti erdi, Nikol Deda, suksese, ati ku të filloje se aje për zotën ne na knaqi, se na jena mësu, na vesh me jena mësu me pralla, me rrëna, jena mësu deri këto, jena mësu. Punë në gjanë realitet nuk ka, ashtë bë një projekt, para 3 vjeç, dhe i hamasa lekt në komunë. Thot komuna Rape, thot, fshatit Kavlin nuk dërimës që janë kanë kaluë me bashkinë e fusharësit. Në këna metë, as me bashki, as me komunë. Po të kujt jeni? Në dëmë babadrëm këna qenë me lokalitet e fusharësit herët dikur dhe me bashkinë e fusharësit. Kjo zona këtu, ashtë me bashkinë e fusharësit gjithmonë. Me po janë një 5 shtëpia me komunën e Rape. Dhe për këtë punë, kujtari komunës ka ngullë komës me në animu në jasë herë. Kështu me ish kalohet rruga në këtë fshat. Është vetëm ky shteg i ngushtë, ku këtej është ujë që përdoret për vaditje, ndërkohë këtej nga ana tjetër është tunera, dhe ja tek duket larg dhe ura dhe rruga nacionale. Këtë rrugë përshkruajnë çdo ditë banorët e këtij fshati dhe janë në varësi vetëm të asaj ure. Rrugë tjetër nuk kanë. Kemi dhe shumë rrugë? Po kemi edhe 15 minuta. Edhe 15 minuta. Fshati sa shtëpi ka? Fshati ka 50 shtëpi. Të gjithë kalonin ajo urë? Po, për jashtim. Kemi ecur goxha dhe këtu jemi? Në mes të fshatit, në qendër të fshatit. Kjo është qendra e fshatit? Po. E këto rreth rrotull dhe në shtëpitë? Po. Shoh që disa prej shtëpive kanë bërë punime, restaurime. Me çfarë kanë sill mjetet? Me mjete primitive. Me duar? Me kafsh, kush ka pas mundësi e ka kaluar për lum, se mënyrë tjetër nuk ka këtë. Ashtë e pa mujt me mënyrë tjetër, por halli e nevojat janë të shumta, kështu që janë detyruar me përdor kafshë, me përdor krahun, në shtëpinë, me çdo lloj mënyre. Ky pra ishte fshati Kavlin, një fshat i cili është ka futur në dilemë pushtetin. Po se ka thotë s'është e imja. Një komunë ngjitur thotë s'është e imja. Nuk e do askush. Edhe bashkia dhe komuna kanë nga një copë nga ky fshat, po që të dy shtyjnë në të lashko. Normalisht duhet të thonë se cili kemi është edhe imja, është edhe imja. Po që do më është Bela, ashtu. Bela, se po the është e imja, do t'i bësh rrugët. Do t'i kryosh mundësi që t'jetojnë mirë. Po. Mi po mësojnë keq njerëzit, po e kryove ti si shtet. Po, tamam. Mësojnë keq. Tamam. Ja, si u mësuam në kohën e Enverit. Si u mësu? Me i copë tollon, oho, jetoni më si zotëri. Edhe s'punonin pastaj. Po. Që erdi ky sistem, ta marrin bukën nga goja sot. Kjo është, paka shumë, do thoni, po ku ishte fshatin 100 vjetë mbrapa. Se si manxorët, si me grep. Edhe ti bje shumë shpejt për e provokimit.
Ja. Je direkt viktim. Si se ma fare provokim. Po, ashtu jam. Jo, po je i dobët në këtë pikë, e kupton? Po, ashtu jam. Po. Miq të nderuar të Alarmit. Pse them unë 100 vjet mbrapa? Se deri në këtë momente, të ecësh në përshtigje nuk është ndonjë problem. Po ky në Europë, fshat si ky, ndoshta nuk do të gjeni. Janë rreth 200 banorë që jetojnë. Se do thoni fshati braktisur. Jo, janë sot gjallë aty. Dhe këta nuk kanë absolutisht në atë fshat as një makinë. Kur the makinë... Jo se si kanë mundësi? Jo, nuk kanë as vetur, as traktor, as kombajn, as papaq, as mamaq. Jo! As biciklet nuk kanë. Këto adebat nuk pyetën. Mjetet motorike nuk i kanë. Po si që na thanë, nuk kanë as i lloj mjeti. Do thoni ju, po në 100 vjet parë në Tiranë ka patur për shumë makina e këto. Në i motor të këtu, po, e Po vërtet. ka patur dhe kështu mjete motorike për bujqësinë. Po, atëherë ktheun edhe 100 tjera, se ky fshat nuk ka absolutisht përveç dritës elektrike. Edhe ajo ishte me hope, morëm vesh. Mirë, asnjë gjë tjetër që e lidh me qytetrimin. Se s'ka makina. Po pse s'ka makina? Po sepse ajo nuk lejon asnjë mjet që të kalojë, se është e vetmja rrugë për ty në atë fshat. Se mos vetëm mura, edhe rrugët. Bravo. Nuk është se të me që nuk kalojnë makinat, ç'duhet rruga? Po. Dhe më komun ekonomiqare nuk ka, se investim për rrugë s'ka. Po s'pate rrugë s'ke as ndërcim rrugë që të bësh. Kur thu, s'ka që Po jo parkingu e këto gjërat e tjera, ky fshat është si 100 vjet para. Për t'ja mbushur mendin, le ta shohim se si është ky fshat pa rrugë. Ta ndjekim. Mirë Alarmit, kjo është qendra e fshatit Kavlin, këtu në Fusharës në rrethin e Pukës. Ky fshat përveç se ka problemin e urës që ne e pam, ka dhe një gjë tjetër interesante. Ky fshat nuk ka rrugë. Kjo është vetëm rrugë, domethënë, ku njerëzit mund të kalojnë. Dhe rrjedhimisht, ky është një fshat dhe pa makina. Po. Apo keni? Po, jo. Është një lloj makine nuk mund vjen këtu për arsye se nuk ka rrugë. Domethënë juve nuk vuani për vende parkimi, për kështu që është nuk zi. Jo. Ju e keni mundësinë nëse do të kishte rrugë ta blinit vetë një makinë? Po. Kam mundësi, se më pak një mojnë edhe njerëzit. Pra, ky fshat nuk ka rrugë, ky fshat nuk ka urë, ky fshat lin telefoni jo, shishër celular. Dhe linja elektrike është shumë e marume. Pra, mund themi që ky fshat ka mbetur në vitin 1912? 12, po. Para 100 vjetorin. Me 100 vjetorin? Po, 100 vjetorin e kënej nuk ka pas një lloj përmirësimi në fshatin tonë në Kavlin. Absolutisht. Para 100 viteve kush ka qenë pushtetë, mbani mend? Po, jo, para 100 viteve se mbaj mend, po e marr plaku mend, ka qenë kohë Austrisë. Në kohë Austrisë janë bërë investimet e fundit. Po, kohë Austrisë. Pa këtu kemi një shtëpi, me Alarmit, dhe siç mund ta shikoni, nuk ka as edhe një mjet transporti. Okej, mjetet transporti motorike, dakord e kuptuam që s'ka. Po kështu kuaj, mushka, gomer apo as këto? Po me mushka ne punojmë martë. Se me zejtore nuk mund t'i qëjmë martë, se s'ka në ka të futën këtu, për arsye se nuk ka rrugë. Pra keni vetëm mushka? Ja, vetëm mushka, po në të ardhë. Me tjetër, edhe me kra. Edhe me kra? Pa. Zetore këto mjetet e tjera? Jo, nuk kanë ka të futën. Po, ja, unë jam i ndërgjeshme, jam i 500 vjetët. Të fjallë që i flasë i flasë edhe në Tiranë. Ku dhe si t'jemë në i flasë. Mund të shkojmë së bashkë të shojmë rrugën, që është kjo? Shikoni miq, këto janë rrugët e brendshme të fshatit Kavlin të rrethit Pukës. Nëse në një mjet transporti tip makine, motori, zetore apo traktori do të kalonte, këtë gjykoni ju. Por është praktikisht e pamundur me këto rrugë. Vjojmë të ecim në rrugën kryesore të fshatit Kavlin. Është në këtë gjendje se që e shikoni me gura, një rrugë thjesht e hapur, me një shesh të madh përpara, dhe ja tek duken të tjera oborre, po sigurisht pas një mjet transportit parkuar. Ky fshat ka mbetur njësoj si para 100 viteve.
fit me no more. I walk 1,000 miles just to slip this skin.